Banka e Shqipërisë Qeveria kujton se udhëheqë Luksemburgun, shqiptarët ndërkohë janë në fukarallëk burgun. Zonja Kuçala. Përshëndetje, mersi gjithmonë djem me ju. Mersi ajon. Për hirë së vërtetës, kjo është një temë shumë delikate, edhe si që tha edhe profesori, pra e trajtoj në anën, po themi, ekonomike të Mirëfillit, unë do të flasë se si ndikon kjo më shumë në anën sociale, psikologjike të shqiptarve. Duhet të themi që po lexoja mbrëmë një thënie, po themi, nga këto, sepse sot brezi i ri është bërë jashtëzakonshëm, dhe thoshte kemi çmime europiane dhe kemi paga afrikane. Për hirë të vërtetës duhet të themi që në Shqipëri çmimet, taksat, gjithçka rritet, e vetmja gjë që nuk rritet janë pagat. Edhe duhet ta themi, edhe besoj se edhe profesori bie dakord me pjesën tonë. Nëse ka diçka, domethënë që është shqetësuese për Shqipërinë, është pikërisht pagat e ulta. Pra, nëse flasim sot në xhepat e shqiptarëve, duhet të kuptojmë, pra kemi, për kaq kohë sa kemi konsum të ulët, kjo tregon që kemi rënje të ekonomisë, pra. Edhe pse ne zakonisht edhe qeveria i pëlqen her pas here ta shes që ka një rritje ekonomike, se kemi ecur përpara, se jemi drejt shtëpisë madhe europiane, po nuk mund të jemi kurse si pranë familjes madhe europiane, ku ne aderojmë dhe duam të jemi pjesë familjes madhe europiane, nëse ne nuk do kemi punë të mirë paguara. Nëse ne do kemi punë të mirë paguara, patjetër që do ketë konsum më shumë, patjetër që shoqëria do të jetë më e lumtur. Nëse flasim, pra duhet të theksojmë diçka dhe duhet ta themi, në Shqipëri është krijuar një hendek shumë i madh mes shtresës së varfër dhe shtresës së pasur, pra të pasurve ose oligarkëve siç quhen. Dhe kjo gjë është shumë shqetësuese, mendoj unë, dhe nga ana tjetër duhet të themi që shumica e familjeve shqiptare jetojnë në varfëri. Kur themi në varfëri, dhe duhet të themi edhe një ardhur tjetër e cila normalisht qeverisë nuk i pëlqen që ta thotë, janë të ardhurat nga emigrantët. Një ardhur e cila po themi patjetër të ardhurat të cilat familje shqiptare duhet të themi që mbijetojnë. Zoti Muço, kam një pyetje për ju. Ne në fakt të paktën këto 30 vitet e fundit, si popullat flas, ndodhemi në një lloj të tre këndshi të bermudeve. Nga njëra anë, në njërin kënd, kemi pagat e ulta, të ardhurat e ulta. Nga ana tjetër, kemi taksimin e lartë të qeverisë, pushtetit qendror dhe pushtetit lokal, që na bëhet për çfarë do lloj gjëje edhe për marrjen frym, ndoshta do i vi dita. Dhe nga ana tjetër, kemi edhe qeveri të cilat vazhdojnë të marrin borxhe mbi borxhe, sikur të mos mjaftonte gjithë kjo situatë. Kemi së fundi edhe lajmin që Shqipëria do dalë sërish në tregjet ndërkombëtare me një borxh të ri që vlerësohet mbi 500 milionë euro, ata shpresojnë të ketë një periudhë maturimi 7 deri në 10 vjet dhe e quajnë këtë sukses. Tani, a mund të më japësh një shpjegim, të lutem, në këtë trekëndësh bermudeve, do të vazhdojmë ende, edhe sa do të vazhdojmë të mbijetojmë ekonomikisht, por edhe sigurisht psikologjikisht, pa vendosur të dalim për te, pra të ikim nga Shqipëria? Jo, më kotë Shqipëria është një ndër vendet me dëshirë më të madhe për t'u larguar, në qofë se ne do krahasojmë një studim të UNDP-s që thoshtë që dëshira njëtë për t'u larguar nga vendi vetë, Shqipëria krahasoj me vende si Uganda, me vende si Trinidad Tobacco, dhe me gati 59% të popullsisë, që ka dëshirë të largohet nga vendi vetë, apo le të themi që 73% të rinjve shqiptarë që sa po mbarojnë shkollën kanë dëshirë që të ikin, që kështu kjo pjesë e kemi arritur faktikisht këtë nivel, që të gjithë të shikojnë Shqipëri me skepticizm të nesërme në Shqipëri. Për te i këti aspekti, përsa i përket pjesës financëve publike, taksave të larta, le të themi, që taksa në vetë vete, në qofë se ne do t'i krahasoj me vëndet të tjera, nuk është se janë kaq të larta, nuk është presioni fiskal në vetë vete shumë i lartë. Më tepër se sa këtu në Shqipëri është që taksat bien barë, kryesisht mbi konsumin, më thënë dëmtojnë qytetarin e thjesht, nuk është se taksa kaq të larta, do me thënë për kapitali. Taksat mi kapitalin janë rrët të vishë të urta, në qëse në do marim dividetin e kemi 8%, në qëse paguat brënda shtatorit të vitit ashme, në gjë që shumë vëndet të tjera kanë shumë lashtë se sa kaq, në qëse në do marim përsëri taksat mi kapitalin, do me thënë 15%, përsëri është shumë e ullët, se sa në shumë vëndet të zhvilluara. Problemi është që taksat e këne bjen kërësisht mbi konsumit. Aspekti par, aspekti dytë përsa i përket borxhit publik, sa do vazhdo kjo situatë, e deklaroj Ministre Financave para 3 ditës, ta që kjo situatë do vazhdoj dherin 2024, do me thëmë në qofë se tjetru deklarua në djetorin e 2020, tjetru që po deklarojt sot,
jo më lart se sa në fillim të qershorit u rishikua buxheti për të gatim testin heradhasi dhe çfarë u rishikua ofrut me emergjencë rindërtimi i teatrit në kombëtar, që është diçka shumë e bukur. Domethënë të gjithë qytetarët e Tiranës me siguri e duan një teatr, normalisht ndikon mirë qenin, por që nuk më duket ndonjë emergjencë. Nuk më duket emergjencë ekonomike për të rishikuar buxhetin, domethënë për të pesën herë në 6 muajt e parë të vitit. Kështu që ministra vetë deklaroi që deri në 2024 nuk do merret më në konsiderat, le të themi, nuk do jetë më prioritet reduktimi i borxhit publik, po do jetë prioritet zhvillimi. Në tilla kushte do dalin disa heradhasi. Problemi nuk qëndron këtu, problemi qëndron që çfarë do ndodhi, domethënë me daljen në tregjet e hapura, sepse kur ne morëm borxhin, eurobondin e kaluar, të gjitha quhet një super sukses. Dhe pse merr, pse konsiderohet sukses vetëm periudha e maturimit? Por edhe këtu duhet lexuar deri në fund në fakt. Është e vërtetë që normi interesi të borxhit të borxhit të fundit, domethënë ati 650-ës, ishte 100.000 ulët. Por që në qofë se ne do marim normën e risku të principalit, le të themi risku që ka këti shmëri e këti borgjit, kishte tendencë rrisje në raport me herët e kaluar. Do me të nga njën kishim një normë interesi të ullët që reflektohet nga tregu ndërkombëtar, në momenti kur ti nuk e opsionet të tjera për të investuar edhe të investosh në borgjin publik të një vëndi, me një normë interesi 3.63% është një investim i mirë, sepse kështu është tregu në rënje, po në momentin që ne do shkojmë këtë borxh nga pjesë risku kishte tendencë rritje, kështu që në të tilla kishte mund të themi që edhe në daljet në vijim, qoftë edhe ky 500 milion, si do vihet re, domethënë është më së evidente që tendenca e rritjes së riskut apo rritjes së normës së interesit të borxhit do të jetë shumë e lartë. Kur ti bën një plan ekonomik me normat e interesit aktual dhe pastaj në borxhet e ardhshme norma e interesit rritet, atëherë çfarë do ndodhi? Që barra e këtij borxhi do të rritet gjithmonë më tepër. Dhe çfarë do shtohet? Ky domethënë ky borxh apo le të themi kjo rritje normave të interesit do të transformohet në rritjen e taksave drejt qytetarëve, sepse tendenca është kështu. Jemi në të njëjtin rreth vicios, pra.